Po, ata çdoherë shkojnë me një teori se shkon një rrezik ndaj shtetit serb dhe Republikës Srpskës. Ne po shtrohet pyetja, vegël e kujt janë ata dhe pse armatosen ata dhe me çfarë qëllime ata armatosen. Pra, nënën tjetër, kjo interpretohet si një parapregaditje e tyre që të bëjmë një destabilizim në Ballkan, pra që lufta e cila është duke ndodhur në Ukrainë të ndodhë edhe në pjesën e Ballkanit. Pa marrë parasysh, tash a do të jetë në pyetje Kosova apo Bosnia, nuk e di si mund ta interpretojmë në këtë moment se cila do të ishte më e rrezikshme, pasi në Bosnjë kemi tri entitete. Dhe këtu mund të përfshihet pastaj edhe shteti kroat pasi që bëhet fjalë për popullatën kroate e cila jeton aty. Pra, shpjegimet e tyre janë jo reale, jo të vërteta dhe qëllimet e tyre i din vetëm ata dhe mendoj që dhe tjerët mendojnë që janë më ekspertë në këtë lëmi, se ata janë me një përgatitje që të bëjnë një destabilizim këtu në rajonin tonë.